Policia rrugore e Durrësit vazhdon me masat të shtuara për parandalimin e aksidenteve rrugore, si dhe evidentimin e ndërshkimin e drejtuesve të mjeteve që shkeli rregullat e qarkullimit rrugor. Gjatë një jave, si rezultat i shtimit të kontrolleve dhe fal bashkëpunimit me qytetarët, të cilët kanë denoncuar në numrin papages 111 dhe në komisariatin digital, shkeljet e konstatuara nga shërbimet e policisë rrugore janë arrestuar 4 drejtues mjetesh, dy prej të cilëve për veprën penale drejtimi i automjetit në mënyrë të parregullt dhe dy për veprën penale shkelje rregullave të qarkullimit rrugor. Gjithashtu janë pezulluar 71 leje drejtimi, nga të cilat 9 për drejtim mjeti nën efektin e alkoolit, 6 për drejtim mjeti me shpejtësi tej normës së lejuar. Shërbimet e policisë rrugore kanë vendosur 1466 masa administrative, 281 për parakalim të gabuar, 56 për përdorim të aparatit telefon, 172 për mos përdorim të ripit të sigurimit, 62 masa për shkelje të normave të lejuara, 9 masa për përdorimin e pijeve alkolike, 234 masa për pushim mjetin në kundërshtim me sinjalistikën rrugore, 6 masa për mungesën e siguracionit të mjeteve, 6 masa për mos vendosjen e kaskës mbrojtse, 630 masa administrative për shkelje të rregullave të tjera të kodit rrugor.